Neptuni dhe Urani. Sailor Moon, amiga Sailor. Kjo është para. Edhe fundit Petali di Stele. Petali di Stele, per Sailor Moon, per Sailor Moon. Petali di Stele, lassù nel cielo blu, nel cielo blu. Petali di Stele, per Sailor, Sailor, Sailor Moon. Me mille, mille, ne, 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 guala, ammazzo dall'eternità. Më më është e vdes. Italia në operit. Në kam pasë të mirit bukur një të time. Në klasë të 5, formuam grupin e së lërmunit. Edhe unë kemi pasion. E ditë kush kemi shimë ne? Unë, Marisa Ekonomi, Mirgena Gjata. Për sotë. Po ishim dhe 12-13, po Mirgena Gjata. Më nuk dhe ja kam e të pëlqy. Ma ke kemi qenë shumë shumë shumë. Para pionierëve ishim për... Se nuk e kam pasë krejtësene që më duhet.